Se në qëtë shpi, kur jo konë vlla me këtë boshnjakin, janë mundu me i një 7 serb, konë. E kënë ardhë të i të rinj në shkon aty të rinj, kështu i jo, me i në bërë, ty në zatet në 30 metra, 40 metra. Vllava ka pas pushkë marrë të vetë, se janë konë e me 100 fisheku, konë e madhja me si, edhe jau kanë shu aty i kalon. Ata e në pizgaver, me një mu ky boshnjak e kish pas një mortaj. Edhe me atë mortaj del edhe jav kallë pizgaverin. Mas një nërë të e zema mu luftime, nuk ka pas frontale. Mu afru për në komisaria, me i, mos ka pas. E, për Loxhë, ofenzivën Loxhë, isha unë kur rasin, kur erdha pe i Dërnicën këtë pjesë ka Loxhë, ka Loxha edhe në promje u lajmërue se në kërset në Loxhë. Vllau Hashim Shala me Shabanin, është Shabani është boshnjak, ka qenë shumë djalë i fortë dhe Shabani është i plagosun, edhe i merr do të Bërliqit një 10-15 vetë vllau dhe shkon natën në Loxhë, edhe i nxojnë pozicionet me do djemë të Loxhës, edhe i nxojnë, ai vllau i kish nxonë të shtëpijat e Morinjave, në fillim atje, edhe ushtarët e vet i kalon një 100-200 metra më në pjesë në me do të Loxhës. Të nesrit në mëngjes, unë i marr një 28 dhe i shkojmë për forcime. Tash ta kërsesin në luftën, luftojnë ta, se në qëtë shpi, kur jo konë vlla me këtë boshnjakin, janë mundu me i një 7 serb, konë. E kënë ardhë të i të rinj në shkon aty të rinj, kështu i jo, me i në bërë, ty në zatet në 30 metra, 40 metra. Vllava ka pas pushkë marrë të vetë, se janë konë e me 100 fisheku, konë e madhja me si, edhe jau kanë shu aty i kalon. Ata e në pizgaver, me një mu ky boshnjak e kish pas një mortaj. Edhe me atë mortaj del edhe jav kallë pizgaverin. Po të gjujt aty me ta, se serbët të një vinë edhe shumë mundon mi nxonë këta, të gjujt ju sosën fishekt. Edhe një Rexhepi, Rexhep Morina, ai nuk e kom ditë se është baba i një shokit tem në Zvicër si kom pas. Ai shkon shtëpia e tij që aty Rexhep Morina, edhe ai me ta që aty të një mu, po ku tërheken këta si pa fishek, tërheken tash, ai përshkon për një vijë Rexhepi një pjesë, këta për një vijë kënej edhe ata serbët mundohen mi nxonë. A vllau thot një të tem ka pshtue. Se i gjujsha dhe të një tërheken se kënë kanë nxonë gjallë dhe na sosën fishek. Këta, Rexhep Morinën, këta kishin plagos me snajper, se e konë shumë i trash, i madh dhe në vije, të shku vis, snajper, krejt një 4-5 pluma shpinës. Edhe o jetë, ma në pjesa në i plagosur. Unë vije takona me këta, ju bi ndim vllavt me këti boshnjakin, edhe u bëjke luftime gjyshin, mina hedh, sa, qysh është lufta. Edhe një të bërtit një njeri, veç e nisha zonin ndim, lypke ndim. Pa ditë kush është. Edhe i thash, vëlla, thash, jem ka shkoj me nimu. Tha, jo rredha se është, tha, se vrarë, se gjyshin shumë snajper ka gjyshin. Thash, ja, du më shku. Edhe kom shku shpejt unë. Bile më kujtohet, e kom pas një M48, edhe kallash. E majsha kallashin kështu. Bumët i majsha gjithë, dhe shanzhera, fishek, rezerv boll. Jem shku shpejt, me nxi kum këcy do telat këqij aty, edhe në leqe që ashtu gjyshin. Për le, do ke ka herë se po të vjen mazit, ku gjyshin me snajper, ka se ishin ato, që ishin konë ata fishek zjarët, janë konë dum-dum. Ata ku kërsit ke bike dikon, do ke si po të vjen krizë, me apej të në unë për këtë. Ku jem shku ata, kum pa shtret, i plagosën gjak i bomën. Edhe, tha erdhen, tha do djem, ai me këta të Bërliqit, tha du më nimu, tha pej këtë ujtë, tha këtu, tha do të lojës, tha të mit, tha këtu iken. Ai që atë fjallë foli. Thash, aq, po ishte në atë kohë, ai, unë isha i ri në atë kohë, 24 vjet në luftë. E ai për mu ish dikun 50 vjet, 55, 60, asaj kish ai, që atë dikun, ish i vjetër, thash, aq, thash, Le, thash, po a mundën ish pak me livrit mu kthye si në mu qu pak më kopë, se i ronë, i kish 120 kila, shumë i ronë. Edhe më ka nimu pak o quaj, e kom kapë e kom qitë në krah. Edhe në krah shpejt, të na gjujt që ashtu, e kom qu në rrugë një 50 metra, e kom qitë, i kerrë e kem gjetë, e kom hypë në kerrë aty. Ka jom kthye tashti me shku te Hashimi edhe te Shabani Loxhës, tash në qatë pjesën ku keshun si i ka prej tyne, Mu më ka pështue që kjo se shkova me një mue, sa jem largu unë këta, në qatë sekund këta ju ka ra granata. Edhe ka kap Hashimin në dy vena këtu që ka dhe që ka në katër vena. Shabanin e kish kap qëtu ja ka këpu dorën, edhe kallashin ja kish pa këpu drun. Edhe shoh Shabanin tu ngajt e zadena në ta, thash, çka ki se e parë si, tha Hashim mu më thirri Hashim, në emën t'vllaut. Tha Hashim, tha e kanë vra Hashimin. Thash kadal, e kom qak derë e kish shumë. E piskat ke, se dhimt kish pas se ja kish këput ashtin, gishtat. Ja kom hek e kom pas një këmish këtu që kes, ja kom hek e ja kom lidhë dorën fort. Thash vazhdo qështu rrugës. Edhe kom vazhdu unë tu vrapu ka Hashimi, jam zatet në Hashimin. Hashimi Çdo sekund do shtrejke, se gjyshin nga hesha shumë, gjyshin fishek sa mëshin, se pa të vramën kosha, kosha shumë serbë. Sa aty o një i Bërliqit, aty është një Nezmi Gashi, ka pas shans në 3 metra, kem pas edhe edhe në afërsie, 50 metra, edhe dikush ka pas edhe në anë zitit, në afërsi mi konë, se në Bërliqi mi konë vit parë, mi konë edhe djemë të lozë. Në vit parë mi konë në me ta. Në logjë. Tash pe dhojnë, pe dhojnë, unë e kom pa si pe kallzojnë edhe s'po e kallzojnë realitetin. Luftën duhet me kallzu realitetin, se s'është në origjinal, ku se kallzojsh. Edhe jem shkujmë zatet në Hashimin. Hashimi kish marrë armët e veta, atë këtish që ashtu të ecë, po o, ma bëj ke mu shtreju, se e kish ka pak se ato të të ke pe i granatave. Shtreju dhe ke, po unë se lesha se E kisha marrë në pak kisha nisë granatat janë helmuse. Edhe gjak dera shumë më i des. Edhe në qatë mendim, për me s'me lonë këta gat, e kom kapë zhag, se kom lonë heq. A, ajo zhag, se kom lonë heq një 100 metra, desa kom hek për rrezikit, edhe të një një kerr. Edhe kanë qu në spital, Xhevat Gashi, jo hyp me kerr, e ka qu, e Murat, Murat Lulaj, është edhe kushëri, edhe ajo konë me mu. Edhe jam kthy apet. Ku jam kthy tani me që aty vele kom taku aty dhe i dajën syl, daj temin se se kishna pa 4 vjet në Zvicër që kthy mas se kishna pa e, e ja nisi të kaj, të gëzu, e kish një pushkë marteloz e kish pa qitë në krah. E për qafe, tha kom një Hashimi, thash, hajtë se mirë kanë pështu, thash se Edhe jem taku, jem, jenë ardhë tani, ardhë grupi Tahir Zema, Sali Çek, jenë ardhë ta Sylbruqi, pjesa e këtyne jenë ardhë tani, dikur ka ora, nuk kujtohet mirë, mundën më ora 10, masi komisaria u nalë, se serbët u mundun komisari, u, të, u vranë, kogja do, u takun e s'mujtën edhe u kthyn. Edhe tani e nisën me granatu. Tani masi o krye komisaria e narta, e di në hije një, një shpi në hitu i kanë shti këta djemt, po një gjitha do ishin atë Bërliqit me ta në grup të rije djem, edhe hinë aty u fol. Edhe hitë u fol aty, thash, më së të thash, se mu thash sonte s'hin komisari serbë, se thash, e kanë hongë, thash, vish runu, thash, për një snajper, ke thash edhe granata, veç që runu për shëtynë, thash, dhe për sonte, thash, s'më hinë ata. Dal pe aty dhe zateti Naser Ibrahimin. Lavdi qoftë atij e kon djali fort. Edhe e takoj, ja kom pa dhonë 97 një alti, ja kom pa falë të te ati, e kom pas shok. Djali mirë kon. Edhe ma bëm boks, bokser, tha, o ti e bo me këta, të bo i garë, tha, me këta, thash, o, dhe këta thash janë shqiptarë. Me këta këshim pa me këta të, të thash edhe këta thash janë shqiptarë edhe këta thash e kanë qëllimin e njëjtë po lejet edhe që i pash edhe këta t'Jabllanicë janë konë tash e din kush janë konë këta tjerë për Naseri me mua e ngjësha më mirë. Edhe kem najt dej vonë aty, dikur s'ka pas më shumë, jemi tërheke, qështu është ka vazhdu lufta e, e, e Loxhës. Mas janë ardhë Tahir Zema mu luftime e, Nuk ka pas frontale, mu afru për shembull komisaria me hi mos ka pas. Se e panë si s'mundën veç ka pas granata. Domethënë prej largit kanë granatue. Edhe qysh është rasti si i vranë Rustem Bruqin, snajperistat i vranë ato Rustemin, e i vranë një të ushtrisë, i vranë dy tre vetë. Tani veç kanë granatu, s'ka pas më, më luftime që janë mundu komisari. Tani dhe të nesrit kanë vazhdu granatime, kanë nëshëto, ku granatëshin ata na u detyrojshin mu tërhek. Se s'ke mujtë me qëndru se. Gjujshin pa nda. Edhe kjo është historia e Loqës.